Tash ma angur humbjen, bashkimi pas 10 gjirove ka 8 fitore, 2 humbje, kurse Proton Kabul Prizreni ka vetëm 2 fitore e 8 humbje në prokredit Superligën e Kosovës në basketbol. Mirë 24 pik, 11 kërcime, double-double. E tani shikojse të ndëruar, është koha që të flasim për rubriken top 10 gjithere duke u besuar sajteve me kredibilje të cilat bëjnë për zgjedhjet dhe përpilojnë listat e top 10-qeve. Kësaj radhe do t'i shojmë top 10 futbolistët më të mirë të gjitha kohërave brazilian. Po e filloj me numrin 10 ku atë është Zico. Pra, Zico ishte një mesushor ofanziv me aftësit e jashtë zakonshme për të kaluar topin dhe për të shënuar gola, duke qenë një special, ka qenë specialist i goditjeve të denimit Zico. Ai gjithashtu ishte një lider i pa diskutuar shumë në fush, i njohur për pasimet dhe precizitetin në fush. Ai mori pjesë në 3 edicionet të kupës së botës, por patkesisht nuk fitoi. Pastaj në pozitën numër 9 të kemi brazilianin tjetër Neymar. Neymar është futbolist i njohur, një nga lojtarët më të talentuar dhe të suksesshëm të futbollit modern. Neymar ka marrë pjesë në 2 kupat botës në vitin 2014 dhe në vitin 2018. Ai ishte një nga lojtarët kryesor për Brazilin në vitin 2014, ku Brazili arriti deri në gjysmën finale, por psoi një lëndim të rëndë që e mbajti jashtë ndeshjeve. Neymar ka arritur që të fitoj shumë trofe me skuadrën e Barcelonës, aktualisht është pjesë e skuadrës Al Hilal në Arabinë Saudite. Pra Neymar, po ashtu ka fituar edhe medalje olimpike me Brazilin dhe njëhet si një nga lojtarët më spektakular që ka prodhuar futbolli brazilian. Në pozitën numër 8 e kemi Roberto Carlos. Roberto Carlos ka qenë një nga mbrojtësit e majtë më të mirë që ka pasur futbolli, me një karrierë të mbushur me tituj dhe arritje personale. Roberto Carlos ishte një nga liderët e Brazilit që e fitoi kupën e botës në Kore dhe Japoni në vitin 2002. Po ashtu ka fituar shumë tituj me Real Madridin, përfshirë Ligën e Kampionëve, La Ligën, kupën dhe në vitin 2002 ishte në mesin e në fakt ishte renditur i dyti në listën për topin e artë. Tek pozita numër 7 e kemi edhe një mbrojtës, është Cafu, i cili ishte një nga figurat më të shquara të kombëtarës braziliane dhe është lojtari vetëm në histori që ka luajtur në 3 finale të kupës së botës dhe ka arritur që të fitoj 2 herë. Po ashtu, është lojtari vetëm që ka luajtur në 4 edicione të kupës së botës 1994, 98, 2002 dhe 2006. Llogaritet si mbrojtësi më i mirë i djathtë në histori të futbollit. Depozita numër 6 e kemi Kaka, Ricardo Isaacson dos Santos, lejte i njohur si Kaka, u lind me 22 prill të vitit 1982 në Gama dhe është një nga futbolistët më të mirë që ka dalë nga Brazili. Kaka ndoshta ka qenë një nga futbolistët më të mirë në fillim të shekullit 21. Ka fituar çdo gjë që mund të fitohet nga një futbolist, kupën e botës me Brazilin në vitin 2002, ligën e kampionëve me Milanin, serien A me Milanin, ligën e Spanjës me Real Madridin, po ashtu është edhe fitues i topit të artë. Në vitin 2007 e kishte fituar topin e artë në 92 paraqitje sa ka pasur për Brazilin. Kaka kishte shënuar 29 gola, po ashtu ishte pjesë e formacionit më të mirë nga FIFA 3 herë sa ishte lojtar. Tek pozita numër 5 e kemi Rivaldon, i lindur me 19 prill të vitit 1972. Rivaldo ka qenë mësfushor sulmues, por gjithashtu ka luajtur edhe si sulmues i krahut dhe si sulmues i dytë. Në vitin 2002 në Kore dhe në Japoni, Rivaldo ishte pjesë e Brazilit që e fitoi kupën e botës ku e mposhtën Gjermaninë në finale. Po ashtu ishte shumë i famshëm te skuadra e Barcelonës, kurse në vitin
2002, kur ishte transferuar tek Milani, e fitoj edhe Ligën e Kampionve. Po ashtu, Rivaldo është fituesi i topit të artë në vitin 1999. Tek pozita numër 4 e kemi magjistarin brazilian Ronaldinho. Ronaldinho, emri i vërtetë i tij është Ronaldo de Assis Moreira, është një nga futbollistët më të njohur dhe më të dashur të gjitha kohërave. Pika kulmore karrierës së tij erdhi kur nga skuadra e tij Paris Saint-Germain kaloi tek Barcelona, ku me këtë skuadër arriti të fitonte çdo gjë që mund të fitohet. Po ashtu Ronaldinho ishte pjesë e Brazilit në Kupën e Botës në vitin 2002. Nuk harrohet kur ai goli i famshëm të cilin e kishte realizuar në çerekfinale kundër kombëtares së Anglisë. Ronaldinho e ka fituar topin e artë në vitin 2005 duke u shpallur futbollisti më i mirë nga FIFA. Tek pozita numër 3 kemi Garrinchen, një futbollist që ka qenë i shquar dhe shumë i dashur tek brazilianët, është një legjendë e futbollit botëror, ka qenë dribler i jashtëzakonshëm. Garrincha ka fituar 2 herë Kupën e Botës me Brazilin në vitin 1958 dhe në vitin 1962. Pra jemi duke folur për legjenda të padiskutueshme, të cilat kanë arritur që të fitojnë trofe të kampionatit botëror në futboll. Tek pozita numër 2 do ta kemi fenomenin Ronaldo. Jo rastësisht kishte emrin fenomen, po të mos ishin ato lëndimet e shumta të cilat i kishte fenomeni Ronaldo, ai do të fitonte edhe shumë topa të ardhë, do të fitonte edhe shumë liga, ndoshta edhe Ligën e Kampionëve, sepse është trofeu vetëm të cilin nuk e ka fituar si lojtar, por Ronaldo është futbolist i cili 2 herë ka fituar topin e artë në vitin 1997 dhe 2002, është po ashtu fitues 2 herë i kampionatit botëror me Brazilin në vitin 1994 dhe 2002. Në vitin 2002 Ronaldo kishte arritur që të shënoj 2 gola në finalet të kampionatit botëror duke shënuar për ball Gjermanisë. Për shumë kë Ronaldo është sulmuesi më i kompletuar që kanë zirë futbolli në historinë e ti. Dhe tek pozita numër 1 është legjenda Pele. Pele është lojtari i cili është shpallur futbolisti i shekullit 20, pra është lojtari i cili ka qenë një prej futbolistëve më të famshëm dhe më të suksesshëm në historinë e futbollit, i lindur me 23 tetor të vitit 1940, Pele konsiderohet nga shumë ekspertë si një nga futbollistët më të mëdhej, pra e thashtë të gjitha kohërave. Ai ka luajtur si sulmues dhe ka pasur një karrierë të jashtëzakonshme në nivel klubësh dhe me ekipin kombëtar të Brazilit. Pele është fitues i 3 titujve të Kupës së Botës me Brazilin në vitin 1958, në vitin 1962, po ashtu edhe në vitin 1970. Një rekord ky i cili nuk është thyrë ende nga asnjë futbollist. Pele, pra bashkë me Maradonën dhe Messin, llogariten si futbollistët më të mirë të cilët kanë zier futbolli. Shikues të nderuar, pra kjo ishte edhe rubrika e fundit sa i përket emisionit A-Play, ku në pjesën e parë kemi pasur një intervistë ekskluzive me selektorin e kombëtarës së Kosovës për grupmoshat U19, Adele Maliqi, me të cilin kemi diskutuar për kombëtaren të cilin ai e drejton. Po ashtu, në studio i kemi pasur edhe Astrid Ajetin, ish futbollist dhe Durim Kastratin, njës të futbollit. I kemi pa edhe rubriken Time Out të kolegës Natalie Tahiri. I kemi pa materiale nga Superliga e Kosovës në basketbol dhe futbol. Sa i përket futbollit, kia nuk është e gjitha, pasi që në ora 22 vjen emisioni Ekipi A, ku do të ketë analiza nga për të gjitha ndeshjet të cilat janë zhvilluar gjatë kësaj jave dhe sigurisht edhe mysafir special. Sa i përket emisionit A-Play, këtu i erdhi fundi, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë
për gjatë për rreth 2 orë dhe vazhdoni të qëndroni gjithmonë me televizionin ATV. Faleminderit.